Po kërkojnë më shumë angazhim për të pagjeturit. Këto janë familjet e tyre që vijnë nga Ferize dhe komunat e tjera të Kosovës. Ndërkash në takimin që mbajtën sot në Ferizaj, drejtues të shoqatës e familjeve të pagjeturve po kërkojnë më shumë presion nga vet familjet, shoqatat, por edhe nga institucionet. Madje Ferizaj u kritikua që kaq vjet pas lufte, asnjëherë s'ka zhvilluar ndonjë aktivitet për këtë qëllim. Këtu akuzuan për mos punë edhe drejtues të shoqatës së familjeve të pagjeturve të Ferizajt, ku me këtë rast u kërkua që të zgjedhet edhe kryesia e re e saj. E vetmja komunë që nuk ka punu për të pagjeturit është Ferizaj. Unë si familjar nuk kam kur far informate kur se shka bëhet, tek bëhet për pagjeturit. Vesh kanë gojmë pes mes mjetëve të informimit, televizionit apo shtypit. Jo, so se vend që me konë kryetari komunës së këtu, a e këtë ishte për vota, la përskuta, ma të thajela, hinë e lidh vota, po këto si djek zemra vura të nga kërë. Da e po modeli dje, shka u bon katastrofa marrë e zëllit për shtimë. Për pozite ka se asa të mirë, asa të mirë, hisha s'jam. Kryetari shoqatës e të pagjeturve të Kosovës, Bajram Çerkinaj, madje tha se Ferizaj nuk është interesuar të di as për numrin e sakt të pagjeturve të saj. Në planin e veprimit, vitit kalum, kemi thonën dhe të mohën takimet në për komuna. Edhe pse në vitin e kalum e kemi mohët një takim, këtu ka qenë asë një pushtetar, asë një komunar, përveç kërëjtori që në ka qenë, po edhe sëtë familjartë edhe asë një, këtu një inspektorit komunit bark, është e di që është punëtori administrativ, për këtu 4 shëqotat për të pagjetën asaj sështë. Ferizajt, sëtë për sëtë, e kanë zirë një listë që janë shumë e mangët, se unë e di se e 23, ata këshë nëzirë 13. Familjarët e kanë sëtë që janë 13 antarë të pagjetë. U tha se takimet të ngjashme do të zhvillojnë në të gjitha komunat e Kosovës, ku në prag të javës të pagjeturve, që është në muajin prill, do t'i hartojnë planet dhe nismat për një fushatë.